Në organizim të Partisë për Veprim Demokratik të udhëhequr nga deputeti popullor Iza Halimi, është mbajtur sot protesta një orëshe me kërkesë për përmirësimin e gjendjes së arsimit në shkollat shqipe në komunën e Prashevës dhe depolitizimin e tyre. Me këtë rast është nënshkruar edhe një peticion i cili do t'i drejtohet qeverisë së Serbisë. Mos na i prekni shkolla shqipe. Mos na kujtoni Miloševićin. Mendoj se prap dikujt i konvenon koha Miloševićin. Arsimi shqip ka kohë që është i cenuar. Mos bomi vegër që edhe ne vetë ta cenujmë. Deri tash, asë kush nuk ka ardhë na pytë neve, ku mësojnë zënësit, në qëfar banka ulem, qëfar salet e edukatës fizike majnë orën e edukatës fizike, asë njëherë nuk ka ardhë. Deputeti Halimi ndërkaq ka akuzuar Ministrinë Serbe të Arsimit, e cila siç tha, po hesht qarshi diskriminimit që po ushtron pushteti lokal në Prashev, duke tentuar dhunshëm ndryrimin e këshillave të shkollave përkundër vullnetit të prindërve dhe këshillave të arsimtarëve. Edhe Serbis, edhe Qeveris, gjithë atë të them. Bjeni këtu, ne për jemi shkri në shkri këtu, gjitha ligjet, ne kërpojmë konform me konventën dhe kontrare, realizohen të gjitha drejta që në takojmë. A ne revizionë e konventën të Protesta zhvilluar në atmosferë të qetë dhe pa ndonjë incident, ndërkohë që peticioni është nënshkruar nga qindra qytetarë të pakënaqur me gjendjen të keqe në dy shkollat më të vjetra fillore të Luginës së Prashevës.